Hajde, hajde! Oh, koma. Qyre, qyre. Shef? Qa pa ba këto, la me këta stupta? Se s'po më i quna, komën e kom thy, o shef. E, komën e ke thy. Kur më e theve, po ti boll mirë ke? Vallaj, boll mirë kesh. Po dje tu u gut ma orë të tim punë mos më vanu. Më dolën do qenë sa ba. E menojshin që për i njëku. E e kum prej tyne. Nga ta nga unë. Murën thu, që e theva. Qysh më e theve, komën pas ti as ki punë mas meqme, veç po merresh me qenë. Unë anina i kum godit edhe tri shpia, Jo, vallai. e ti më thue mu po bëj gara me qenë. Jo, gora jo, po sëra një shpia një herë shef. Qyre koma mu ka bë brëm krejt ne, mu ka Qysh ojë. më rësëra një shpia, po njerëzit ma kanë thonë ka paren, tash kam je thonë atyne. Një me shef që ma kujtuve paret. Mi ki bre një tri rruga bërq, qërë kthemi, ti kthejon ape? Trijat për dhe me të këthi për herë. Po, se mjeku tha 1000 euro të bëhet më shnush krejt. Po çfarë më 1000 euro, po ish më ty nëse ai gore kanë bo me ty. Pa pe fillimi deri më të marrua çka? Jo ty be shef, që be gjami se e di që ki se ti kom pa paret në ty. E bash që tash e gjete me mi lyp paret a. Po ti kthej, që mi jetë ngosh në sen ti kthej. E të kthehet kura be prap, e taksiroci që më kanë zonë me juve, haj me detaj. Kapi që tu, Ja tu që ki, tu që i kam. Po këtu as për ilaçe. As për ilaçe s'm doli. Dolin, mos shko me blej ilaçe shtrejta. Shko blej Brufena paracetamolla, po edhe brufenat janë të mirë. Po, valla, Edhe brufenat janë të mirë. Edhe damosta. Nuk e ke thy komën. Edhe damosta më ka thonë. Te mosta te di ke kerr më li me kallamas, po ik bre poshtë zot, hiq më qafe. Jo, valla, oj. A dhe që është në shumë më shpejt të t'ju dal njerëzve në fjalë. Ani, ani. Qyre. Oh. Ai se ty be këti tjetë që së janë nxjerr poret. Poret e mia i nxjerr. Yes, yes, yes. E, qyre bre se da qelë të kerrit i harrua që të. Shef, ai kuku për mu. A mu po më rrena? Tu Allohet më rrena. O, shef. Pej se nuk vjen më punë. O, shef. O, koma, bre. O.